Zonja dhe zotrinj, përshëndetje. Unë jam Thimi Samardxhiu. Ky është Euronews Albania. Do të jemi bashkë deri në orën 17. Luiza Gega konfirmohet si atleta numër 1 në Ballkan në disiplinën e saj të preferuar, duke fituar 2 medale të arta në kampionatin ballkanik të atletikës në salla të mbyllura. Turneu mbajt në Istanbul dhe kampiona në fuqi e Evropës triumfoi në 1500 metra dhe 3000 metra. 34-vjeçari nuk e vuri as pak në diskutim fitoren e saj, ndërsa në këtë ballkaniad morën pjesë vetëm pushtuar numër medaleve për të marrë më shumë përfitime financiare dhe për të testuar veten në prag të sezonit veror që do të jetë shumë i rëndësishëm. Në të dyja garat, taktika e Gegës ishte për të sulmuar në xhirot e fundit, diçka që dha rezultat sidomos në 3000 metra. Në qershor do të jetë kampionati evropian ku ajo do të mbrojë titullin kontinental në 3000 metra me pengesa dhe në korrik e gushtë do të mbahen lojrat olimpike në Paris ku Luiza Gega synon të jetë në 5 të parat në 3000 metra me pengesa. Dhe për folur për suksesin e radhës, i mësuar me suksese nga kampiona jonë Luiza Gega, kam kënaqësinë të kem një prej faktorëve kryesorë të suksesit, trajnerin e saj Taulan Sërmasi. Taulan, kënaqësinë të kem në këtë bisedë, shumë suksese ty dhe Luizës. Përshëndetje. Në fakt jam edhe në rolin e presidentit federatës, kështu që do flas në emër të. Okej. Taulan, dalim pak tek kampionati ballkanik, tashmë për të 10-tin vit radhësi Luiza Gega, Luiza jonë kampiona jonë nuk ka rival dhe duket se është kthyer në një më shumë stërvitje dhe përgatitje ajo çfarë ndodh në Ballkaniadë, apo e kam gabim? Në fakt stërvitjet fort për të qenë në majën më të lartë nivelit botëror evropian, sigurisht që ndoshta Ballkaniada në këtë pikë duket si event i vogël. Pavarësisht se Ballkaniada për Federatën Atletikës është e përbërë me 20 shtete, jo me pjesën gjeografike që ka aktualisht. Sigurisht që Liza është stërvit fort në Kenya, kështu që vjen mbas një periudhe shumë mirë faktore, kështu që do bëhet gar taktike, sigurisht sepse është pamundur për një sportist të distancave që fitoj dy gara në hardcore për një ore, kështu që të marroj një vesin, kështu që duhet të patjetër që të kishte gar taktike në mënyrë që të fitote mos të lodhte shumë garën e parë dhe të kishte mundësi që garën e dytë luftote fort. Kështu që e njëjta gjë ndodhi, kështu që nuk shon ai problem, domethënë biles kemi arrit në një pikë që nuk kanë kënaqësi të madhe te medalet, domethënë pavarësisht janë medalet nivel shumë të lartë. Jo, prandaj thash se Ballkaniada është një gjë e përditshme për Luizën, tashmë quhet tamam si stërvitje, por ato lan duan dalim pak tek kampionati evropian, më pas ndalim më gjatë tek Olimpiada që është dhe eventi më i madh sportiv në glob. Në evropian synimet tona hapasapi gjërat. Sigurisht Liza vjet 2023 ka bërë rekord në 3000 metra pengesa, që është gara që të cilën do të marrë pjesë edhe në kampionatin evropian dhe në kampionatin lojrat olimpike. Kemi dy kushtare shumë të forta që presim 2024, një sportiste franceze dhe një slovene. Sigurisht do të jetë medalje, kjo nuk diskutohet, por është një çik problem kur je sportist që ke marrë medaljen e art, zbritja poshtë medalja argjend duket si dështim, kështu që Luiza po lufton fort, po stërvitet shumë mirë. Këtë kanë treguar dhe garat e fundit, qoftë gjithë garat testuese që kemi pas. Tani nga sot Luiza rikthehet në stërvitje përgatitje, vazhdim të përgatitjeve për garat e verës, kështu që nuk do ketë garat testuese më. Garat e 8 deri në 12 qershorit që janë garat e kampionatit evropian në Rom, do të jenë me eliminatore dhe pastaj finale pas dy ditësh, kështu që po përgatitemi që çdo detaj mos shkojë dëm, kështu që jam optimist sepse shoh stërvitje shumë të mirë dhe shoh optimizëm tek Luiza për atë që do të arrijë. Taulan, duke ndalur tek atletika, si presidenti i federatës tashmë. Breziri, atletët e rinj, çfarë premton? Kemi pas performancë shumë të mirë, në fakt është hera parë që ne kthehemi me 4 medalje ka kampionati ballkanik në salla, 2 medalje të arta të Luizës, medalje bronz e Franco Burre që po thuj se për 400-at nuk arritë të thyë rekordin mundtar, një super performancë. Edhe kishim edhe për herë të parë në gjithë historinë e atletikës në salla që të kemi medalje në stafet për 4x400 vajzat. Sigurisht që ne e shohim për ditë që Brezili është një çik më i vështirë për të menaxhuar, pra për të jenë punëtor, janë një çik më pak punëtor se gjithë tjerat. Në çdo fush, është në çdo fush, jo vetëm në atletik. Nuk diskutohet, për çdo fush po flas, kështu që sigurisht as atletika nuk bën përjashtim, por sigurisht që kemi 5-6 elemente shumë të mirë që po fokusohemi fort, që do kemi gati për Olimpiadën e Radhës, LA 2028, kështu që besoj se do jemi rrugë mbar dhe në 2025 kemi testin e parë si federatë.
ku ne do marim pjesë në kampionatin tim Championship, kampionatin evropian të ekipeve. Ku vitin e kaluar dolëm vend 9, jemi me shpresën që të jemi në 5-së parë, besoj në vend 4. Ju do të luani evropian, dhe Luiza do kemi edhe sportistë tjerë? Në fakt është normal, kështu që deri tani Luiza është kualifikuar, është kemi shanse. Franco Bure është afër shumë normës, është Izmir Svala që është rikthyer nga dëmtimi, ka filluar servitën do kemi, por kemi edhe David Nikolla, sportistin tonë që servitën në Itali, kështu që kemi një David kancë Nikola, shumë ndjes, që... ndjes duan dalën pak, David Nikolla, e keni marrë Davidin? E ka David Nikolli, ku ta marrim? Jo, sepse ai servitishën në Itali. David është shqiptar. David është shqiptar, unë kam pasur fatin të intervistoj Davidin dhe në atë kohë nuk thirreshe nga askush dhe nuk kishte mbështetje nga askush. Vitën e parë, po bëhet qefi, po dëgjoj Daulan. David është investim i vet, në fakt. Patjetër. Por sigurisht që për fatin ton të mirë dhe shqiptar dhe sigurisht që Federata Shqiptare e Atletikës, po kushdo që të jetë, duhet t'i jap mundësinë çdo sportist shqiptar kudo që të jetë që ma të performantë që jep, të marri rezultatet, ose të marri çdo të mirë, mas ati rezultatet që jep. Pra e që kosa sportisti, arrin disa norma, disa kualifikime, është pjesë e ekipit kontarë natë e ditë. Kështu që nuk ka lidhje kjo me frynë e re apo në rëshime. Jo, ju përgëzova, Taulan, ta them, sepse kam pasur, e përsëritë njërë, kam pasur në emision, Davidin djalë, excellent në sport dhe në jetë, dhe ati vinde keqen, askush nuk ishte thirrur nga Shqipëria për të gërguar për Shqipërinë. Flas tu e vitën parë, kështu që unë personalisht ta them përgëzime. Dhe një bravo e madhe. Ditën e parë që jam zgjedhur president, mas dy ditësh e kam marrë telefon Davidit dhe i kam thënë që ti je pjesë e ekipit kombëtar, kështu që mirpresim që të fillosh garat me ekipin kombëtar. Sigurisht momenti që isha shumë i rëndësishëm fakt për federatë, Davidi ishte i pagatshëm. E ftuam për në Poloni për Team Championship-in. Ishte jashtë forme, tha, trajneri kam pamundur të vijë, tha se s'jam servit. Sigurisht e kam takuar në Tiranë, ka ardhur në Tiranë para 2-3 javësh, kështu që kemi diskutuar gjatë me të, si me gjithë sportistët e tjerë. Federata ka projekte për të gjithë. Kushdo që do investohet një herë, federata do investohet dy herë tani, sepse është shumë e rëndësishme se ne këto kokra kemi, kështu që nuk është se jemi Amerika që kemi 200-300 atletë, ne 5-6 ato që kemi duhet të investohemi fort ato. Okej, Daulan, duhet ndalim pak tek Olimpiada. Çfar do të presim në Olimpiadën? Aty e shoh që morë tjetër qëndrim tani. Tani morë edhe tjetër qëndrim kur flasim për Olimpiadën. A do jetë Luiza Gega shqiptarja e parë që na sjell medalje? Kur filluam sport me Lizën, desha të bëj vetëm një kalim histori. Të vishen i pikë që ti të arrishe të merresh medalje europiane ishte kështu si paradoksale. Po. Jo paradoksale, por duket sikur a priori gjë në ajër, gjë pa kuptim. Çdo gjë që se ka kalu dikush para teje, duket sikur është e pamundur, është e vështirë. Ndryshe është për gjerman, për amerikan, për francez, sepse kanë një kulturë të kaluar. Kështu është lojët olimpike, medalje lojët olimpike. Mund të jetë shumë afër, por në herë duket sikur është e paarritshme, sikur ajo gjëja gjithsesi e thash ne Liza domethën nuk bën një ditë pushim prej 4 vitesh vetëm për të investuar te këto lojë olimpike. Është totalisht e fokusuar në servitje, në regjim, për t'i marë maksimumin. Është super profesionist, është shumë e vështirë që t'gjesh një atlet sot, ose i sportist, që t'ket investim në sport, si qajo. Kështu që përluftojnë fort që t'jemi aty, si që të Liza të top 5-et, sepse ne kemi qenë të 5-et në bot, dojmi të 5-et në Olimpiad, por shpesojnë fort që t'jemi mërëna 5-es edhe ma afer 5-es, kështu që... Do t'a shifni që fillin të vidit. Ne, në prill, Liza do fillë gare dhe pare Demon League, do shkëm direkte për rekord kombëtar. Nëse ne do fillim rekordin kombëtar, do zbresim, kohë 9-5 është kohë mërëna kaqës së parë, 9-5 në tremishë me pengesa. Po arritë në të kohë, këshu që qësë do presim. Daulan, për dushim, dhe gjithë e presim e të medalit, i me drejti të që duhet ajë shumë punë, dhe Luiza ka 4 vite që nuk bëmë pushime thjeshtë për atë medalje, por rivali kryesor i Luizës në Olimpiadë, Daulan, kush janë? Sportistë keniane e etiopiane, sigurisht. Janë një sportisti që është nga Bareni, e naturalizuar me Bareni, por është nga Kenya. Janë dy keniane, që është shumë forte dhe dy etiopiane. Këto janë ato 6 parat që gjithmonë do luftohet. Gjenetikisht ato janë shumë më të mirë se ne. Do më thonë, në këto disiplinë, për shumë, në 12 vitet e funit, vetëm një rast kemi pas sportist barë mëra medaljes. Kjo është për problem geni, themi drejtën, po të luftojmë që geni mos na bëj këtë diferencë, pra ne duhet të punojmë shumë më tepër se gjithë tjerat që
të plotësojmë të gapët që kemi, gjenetikën. Të vlandë, në fund pare të doja nga ty një pasyrë dhe një ekspozet punës që ti do ke ndërmarë, ke marë përsi për si presidenti federatës. Qëfar synon në fund të këti mandat dhe vlandë, për qëfar synon të bashkëmën? Për medaljen e parolimpike, për masivizimin atletikës, rikëthimin atletikës aty ku duhet, së mbretesha sporteve, për prurjen elementeve të rinë, për qëfar do t'i të mbashmën në fund të këti mandatës i presidit? Masivitet e shumë rëndësishëm. Investimi për medaljen olimpike nuk ka fillu sot. Ka fillu para 12 vjetë, shumë që nuk putë marrë do të në nivel presidencës. Po. Unë mund marrë nivel trajnjeri, për nivel presidencës. Nivel presidencës, do më thënë, detyra e shumë presidencës është masivitetin. Basë masivitetin, pasaj sigurisht që ti do presësh cilësin sportive, do presësh një frym tjetër në sport, do presësh sportisë dhe pare litarë që do të vinë brezi tjetëri. Kjo është detyra ime, këshu që masivitetin shumë rëndësishëm, dhe sigurisht trajnimi i trajnerve, që është një nga pikat më kërësore, që ne të kemi, vërtet kemi masivitet, po ato sportisë kërë kalim të këto trajnjerë, ne të kemi ato Luizat e Arshme, Izmirin, Davidin, po sigurisht dhe Frankon. Pra, duhet kemi sa më shumë trajnjerë, që ne të kemi sa më shumë nga çdo trajnjerë, të kemi një sportist kaq talentuar, që të kemi një brestart në atletik. Masivizimi, si mund bëhet, Toland, masivizimi, si mund bëhet që të jetë sport, që të rinjtë afrohen të atletikë? Kemi filluar, janë hapë 4 klube të reja, që s'kanë qenë përpara. Do hapëm mëna 2045 tjerë, që do shkojmë në nivele, po them, para viteve 90, në zhvillim në atletikës në përqytete. Sigur që infrastruktura pengon, por unë nuk mund presë infrastrukturën, dhe më thonë, asirë nga ne nuk ka kohë, këtu janë vitaj që ne du të fëtëm fort. Pra, aty ku s'kemi infrastrukturën, do bëjmë një disiplinë i cilë infrastrukturës nuk ta pengon, pra, do bëjmë vrapime gjata aty ku ne nuk kemi pista atletike, do bëjmë hudhje, disiplina hudhje është aty ku ne s'kemi pista, apo fushë futbolit, që mund të ushtrem. Sigurisht që jemi pjesë e projektet, po besoj se në 2024 do fundi si pjesë e projektet me komitetin olimpik, sportin, shkolla. Pra si basketbolin, volejbolin që është aktualisht, do fundet atletika. Sigurisht fazë pilot me disa qytete, po them disa po janë gati 20 qytete. Që të kemi fillojmë me grupin e parë fëmijëve, që besoj se do kemi mërë në vitin 2024, 2000 fëmijë që serviten vetëm për atletik. Nga 300-400 që kemi aktualisht. Kupto Teolan, ndjesë që duhet të sjell një rast tim personal, ku kam qenë vogël, kam pasur shtëpinë afër Institutit të Sporteve Vojëkushi dhe shija shumë të rinj që ishin student dhe ishin atlet në hedhje disku, hedhje gjyle, hedhje shtizm, që kishë nuk e mbaj mund, por këto i mbaja mund që ishin, kishe shumë të rinj dhe shumë sportist në këto disiplina. Dhe duke qëtë se janë gjëra individuale, pra ndoshte do duhet të imbështesim dhe të kërkojmë më shumë dhe këto disiplina që nuk ose kemi pasur shumë sportist. Vite dhe fundë duhet thënë. Tani të shrego për këtë, me që se folje për disiplinë e hëdheve. Po, e kam nga eksperiencë personale se i shinim dhe nga pëlqenin ata djemë dhe vajzë që merëshme këtë sport. Si fëmijë vegjël. Aktualisht ka marë pjesë ekipit kombëtar shqiptar do tjetë kampioni olimpike në hedhjen e Çekiçit. Ta dimë, është kampioni olimpike dhe tre kampioni botë, e cilë në fakt unë e ka marë më shumë që ta kemë si trajnerët ekipit kombëtar, me gjithë eksperiencë madhe që ka, që ne të grejmë ekipin e ri të hedhjeve, pra do tjetë kryet trajnjere për hedhjeve, po ajo është akoma në sport aktiv, kështu që besoj dhe 2 vjetë do tjetë sportiste që do marri pjesë me ekipin shqiptar, ne po bëjmë procedurat për të marrë, jo në shtetësia nuk është shumë problem, se sa leja kalimit nga federata ku ajo bënë pjesë federatën tërë. Kush është emri nëse më të themi të Holland dhe... Po, Gipsi Moreno, kështu që kush do më të shokë është... Nuk është anonim, është sportiste... Jo, përdej po dhe me pyës për gjitha ta që nuk e ndjekin si sport, të kemi dhe me emër. Këshu që ne po mënojmë të formatojmë grupet, pra të kemi një person i cili do të mbi të do rrullohen gjithë disiplinat të hudhjeve nga shtiza, Çekiçi, Disko dhe Gjylja, cilin të kemi si trajnerë të ekipit kombëtar, sigurisht që të bëjmë se vite për bashta me gjithë klubet, në formë që të fillojmë të rritjen cilësore tek sportistët, sigurisht që do ketë ekipin e vetë pastaj. Pra një fraforme për fillojmë të kemi këto copëzat e vogla që bëjmë puzzle-in e madhë një formë, që në basë 4 vjetës po them të kemi ekip vërtet dinjitos, në gjdo disiplin, edhe mos kemi mungesa sportistësht, apo të kemi cilësi sportive, po masivitet duhet pa tjetë. Të vlanë sërmasë, shumë falinderit, personalisht të përgëzoj, për gjithë onisma që zbuluam në këtë hapsirë në Euronews, të roj shumë sukses e ty si president i federatës, jam i bindu që të bësh një punë shumë të mirë, vete me këto që the, duke dalimi në sport në atletikës, dhe realisht jam i bindu që të bësh shumë shumë. Falinderit shumë, të vlanë, të roj shumë sukses e ty dhe gjithë atletëve shqiptarë. Falinderit.
Mirë pafshim.